Nderuar kolegë deputet, nuk isha ndërmend të flisja, por me qenë se u vendos një rregull paraprakisht që të flisë ai përfaqësues për çdo grup, edhe unë vendosa të kërkoj leje zotit Vasili dhe të flasë në emër të grupit parlamentar të LSI-s, po dhe të jap një shpjegim sekretari i Kuvendit. Sigurisht që nuk mund të ndodhte ose të mos ndodhte një përjashtim që të kishte dy diskutues nga i grup, përderisa i pranishëm ishte deputeti Berisha në këtë seancë. Dhe me qenë se ai më bëri disa herë pyetjen pse ky ngut, unë dua t'ju kujtoj gjithë që jemi shumë vonë për ligjin për vettingun. Në raport me procesin e reformës, por në mënyrë të veçantë në raport me plotësimin e detyrimeve tona në kuadër të procesit të integrimit evropian, sepse jo vetëm ky ligj, por edhe dy ligje të tjera, normalisht duhet të raportoheshin datën 1 shtator si të miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë. Prandaj, më vjen keq që gjithë kjo kohë që u dha maksimum disa javë, nuk u shfrytëzua me efektivitetin e duhur, por e kemi një afat dhe duhet ta respektojmë atë, sepse askush nuk na siguron që kur nuk arritëm konsensin për këtë ligj për disa javë, do të mund të arrijmë për disa orë, sepse natyrisht do ishte mrekulli ta miratonim në mes natën e 30 dhe 31 gushtit. Por për gjithë ata të cilët përmendin konsensin e 21 korrikut dhe apelojnë në vazhdimsi për konsensus, dua të bëj qartë që ka i dallim themelor midis konsensit për kushtetutën dhe konsensit për ligjet në zbatimin e kushtetutës. Dhe ky konsensus ka të bëjë me legitimitetin e reformës. Të një reforme në drejtësi, ka të bëjë me stabilitetin e vendit, ka të bëjë me gjithë besueshmërinë e procesit. Unë kam luftuar për konsensusin për kushtetutën, sepse ishte detyra ime në radhë parë si kryetari i parlamentit dhe besoj që çdo kryetar i përgjithshëm i parlamentit në një parlament me kaq shumë probleme, me kaq shumë ngjarje të shumtuara që kanë ndodhur gjatë këtyre 3 viteve, që kanë dëmtuar imazhin e vendit në mënyrë të jashtëzakonshme, pranonte t'i vinte një njollë tjetër këtij parlamenti dhe gjithë proceset demokratike në vend mas 26 vjetësh tranzicion dhe pluralizëm. Dhe arsyeja ka qenë, jo vetëm sepse besoj që konsensi për reformë kushtetuese është i domosdoshëm të realizohet me opozitën, edhe sikur të kemi majorancë legjitime që e ka shumicën kushtetuese të dalë nga zgjedhjet popullore, por aq më tepër për faktin që ne nuk e kemi patur këtë majorancë, kemi patur 83 deputet si majorancë, shtojmë dhe 5 votat e partisë PDU në zgjedhjet e fundit, janë 88. Votat e tjera, sado patriotike të ishin dhe tjenë, janë vota që hapin një diskutim të madh, aq më tepër, duke patur parasysh që ky parlament ka para dhe sfidë tjetër siç është procesi i dekriminalizimit. Ndaj, mendoj që duhet jemi shumë të kënaqur për mesnatën e 21 dhe 22 korrikut. E përmend gjithmonë këtë si mesnatë, sepse afatin e kishim 21 dhe nuk më pëlqen të pranoj faktin që miratuam në datën 22. Më duket e vështirë të shpresoj sot që të punojmë prapë për të arritur një konsensus në mesnatën që po afron, pra të 30 gushtit dhe 31 gushtit. Unë i kam bërë gjitha përpjekjet e mia si kryetari i Kuvendit që të ndërgjegjësoj të gjithë për të punuar bashkë që ky ligj, paktën dhe 6 ligjet e tjera që janë ligjet kryesore të miratohen me konsensus, jo se nuk ka mjete të tjera cili do që ka pak kënaqësi apo që është i bindur që ka probleme me kushtetutë apo me Komisionin e Venecias, por sepse nuk është e mirë të japim mesazhe kontestuese për ligjet më themelore, ndërkohë që vullnetin tonë bazik e shprehem me ndryshimet kushtetuese.
E kam shtyrë në vazhdimsi këtë proces, për arsye të shumë faktorëve dhe të brendshëm dhe ndërkombëtar. Kam ofruar përfaqësuesve të opozitës çdo mundësi sekretari i parlamentit që të shkojnë të bisedojnë me ekspertët kudo që ata të ishin. Aktualisht nuk më duket shumë bindës se qëndrimi i opozitës, por kjo është e drejta e saj. Prandaj jam këtu edhe në emër të grupit parlamentar të LSI-s. Opozita ka shprehur shumë pretendime për shumë riformulime, i pjesë e tyre janë marrë në konsiderat. Së dyti, për gjithë reformën drejtësi, edhe nga eksperiencia që kam patur edhe që kam, jam i bindur që 2 juristë për të njëjtin koncept, po t'i vendosësh kur nuk bëjnë dot njëjtin formulim. Jo vetëm kaq, jam i bindur që i njëjti jurist, për atë formulim që ka bërë i ditën parë, mbas jave, do të kishte idenë që mund t'i bënte një formulim pak më ndryshe. Por nuk shoh asgjë esenciale apo themelore që të pengoj votimin nga ana opozitës në parim, po pse jo dhe nen për nen, ashtu sikurse pjesëmarrjen e saj edhe përmes votimit të amendamenteve që ajo ka pretenduar. Njëkohësisht, disa pretendime e kam të vështirë të kuptoj, sepse besoj që gjithë kemi njëtën përgjegjësi, pavarësisht nga ndrymi i raporteve pozit-opozit, për cënimin e besueshmërisë së disa institucioneve. Opozita ka ngritur pretendimin se nuk duhet merren në konsideratë të dhënat e ILDKP-s, sepse mendon që mund të përdoret politikisht, por nuk duhet të harrojmë që opozita më parë e komprometoi imazhin e këtij institucioni duke propozuar një zonjë të nderuar, por që vinte nga një pozicion politik. Po të ndroheshin këto raporte, mund të dëgjonim shqetësime akoma më të rënda nga një opozitë tjetër e mundshme. Opozita ka shqetësimin edhe për disa institucione të tjera që janë varësinë ekzekutive, çdo lloj opozite që të ishte këtë gjë do ta bënte, por nuk besoj se kjo do ta pengojë që të votojë ligjin në parim dhe të monitorojë zbatimin e ligjit. Nuk ka institucion botë që të shpik një provë për njeri kur ai nuk e ka këtë lloj përgjegjësie. Aq më tepër në një demokraci, e një demokraci si kjo jona që mediat lexojnë pafund. Dhe nuk besoj se dikush do të merrte guximin, po edhe po ta merrte, jam i bindur që do të përfundonte shumë keq për të përdorur shtetin dhe institucionet për akmarrje politike. Ashtu sikurse askush që ka një përgjegjësi, që ka një provë, që ka një fakt, nuk ka pse të presë as ligjin për vettingun dhe as ligje tjera për të larguar vetë nga sistemi i drejtësisë. Ky është ligji më i rëndësishëm i reformës që duhet votuar patjetër sot, sepse kemi një afat. Për fat keq, opozita nuk është e përqendruar në një çështje të caktuar, ka mjaft formulime, u mendoj që procesi më demokratik është ta votojmë të gjithë në parim, pastaj nen për nen, opozita ka shumë nene për cilat ka qenë pro, i pjesë të cilave janë reflektuar, për tjerat ka amendamentet e saj, po mendoj që duhet t'japim një mesazh mjaft përgjegjshëm për këtë ligj, apo dhe për ligjet tjera të rëndësishme që vinë mas këtij. Por ky është ligji i parë pas reformës që bëm në kushtetutën e vendit dhe mendoj që është i ligj tepër i rëndësishëm për të gjithë ecurinë e këtij procesi. Ndaj do të dëshiroja që të veprojmë në mënyrë sa më të përgjegjshme, sa më demokratike dhe jo gjithmonë duke paragjykuar gjithçka. Dhe sfundi kur flas për konsensin nuk kam parasysh konsensusin nga fillimi deri në fund të reformës janë 40 ligje. Por absolutisht kam parasysh një klimë më konstruktive për sa i takon reformës në fushën e drejtësisë. Kam konsiderat që të mos ngatrojmë çështjet e tjera të politikës ditës me këtë çështje që është një çështje afatgjatë. Sa më pak retorik politike për reformën drejtësi, aq më shumë angazhim tregojmë për të shërbyer
një procesi në mënyrë të përgjeshme dhe të bëjmë të mundur që ky sistem të ndryshojë njëherë për gjithmonë në të mirë të gjithë shqiptarëve. Faleminderit.